Mirë në hapësirë në intervistës, do të flasim për ngjarjen e fundit që ka ndodhur pra ku njëri ka humbur jetën pasi ka tentuar t'i largohet policisë, por një ngjarje e cila në fakt gjatë gjithë ditës sot me solli pik pyetje dhe diskutime, jo vetëm në media, por edhe përsa i përket ekspertëve të sigurisë. Të ftuar në studio kam zotin Avenir Peka, drejtues i Departamentit të Sigurisë në Partinë Demokratike. Zoti Peka, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Duket sa herë ka ngjarje ose sa herë policia shqiptare përfshihet në ngjarje, duket se ka një lloj tendence ndoshta edhe qytetarëve shqiptar për të ngritur pikpyetje. Kjo vjen për shkak se ka një lloj interesi për sa i përket mënyrës së si cilët policia shqiptare apo janë disa ngjarje në vazhdim të cilat kanë ndikuar dhe një farë forme kanë sjellë që të bi besimi tek policia shqiptare. Fakti që agjensitë e ndryshme të trendit të sigurisë, policia, agjencia e mbikëqyrjes policore, dalin jo vetëm me deklarata të ndryshme ndaj njëra tjetrës, por dalin me deklarata të ndryshme brenda edhe ndaj vetes, brenda ditës. Është arsyeja kryesore që qytetarët nuk e besojnë. Ka arsye të tjera shtesë. Qytetarët shqiptar në 9 vitet e fundit kanë parë një polici të drejtuar nga bandit. Një nga këta është edhe drejtori i ri i agjensisë mbikëqyrjes policore, Ardi Veliu. Nuk është figurë e re, është një figurë që ka qenë në krye të policisë shtetit, është një figurë që ka qenë i përfolur, është një figurë që mbahet si simbol i korrupsionit, është një figurë që në ndrejtimin e tij policia e shtetit ka treguar që është e inkriminuar, ka treguar që është përfshirë në trafiqe të ndryshme. Ajo që ka vije të re sot janë disa elemente. Para është njërë fakti fare i thjeshtë që një qytetar ka vdekur në duart të policisë. Kjo është evidente. E dyta është nxitimi i organeve për të dhënë një përgjigje shteruese ndaj arsyes së vdekjes. Nuk mund të jepet një përgjigje shteruese për 24 orë, sepse duhet të kryhet një hetim i plot edhe nga prokuroria, edhe nga gjykata, është ajo që jep arsyet përfundimtare. Është gjykata ajo që jep arsye shteruese. Nxitimi i policisë shtetit, nxitimi i agjencisë mbikëqyrjes policore, nxitimi i ministrisë brendshme dhe qeverisë shqiptare për të dhënë një arsye të shpejt, pa kryhetime të plota, tregon që faji është aty. Argument tjetër është që hetimet për vrasje nuk i bën agjencia mbikëqyrjes policore. Agjencia mbikëqyrjes policore mund të shikoj më vonë se çfarë ka ndodhur me procedurën, se si janë sjellur policët dhe çfarë ka ndodhur. Por vdekjen e qytetarit në duart e policisë apo në duart e dikujt tjetër nuk e përcakton dhe nuk e heton agjencia mbikëqyrjes policore, por është janë oficerët e policisë, gjyqësorët dhe prokurorët. Kështu që në këtë aspekt, jo vetëm që sot ka një tendencë të ministrisë mbeshme dhe sidomos të agjencisë për të dhënë një përgjigje të shpejtë. Ishte një njoftim ku përfshi edhe prokuroria, zoti Pe. Prokurori, policia, agjencia mbikëqyrjes. As prokuroria nuk mund dal për 24 orë. Prokuroria do të bëjë hetimet. Nuk mund të bëjnë hetimet për 24 orë. Kush është ai që bën hetimet për 24 orë? Në qoftë se prokuroria pranon që të futet në vorbullin e manipulimit të fakteve, në mënyrë që të ulet ndjeshmëria e qytetarëve ose irritimi i qytetarëve, ai është çështje tjetër. Në fakt nuk është hera e parë që po ndodh kjo punë. Ka ndodhur edhe me vrasjen në fushatën zgjedhore në Elbasan para një vit e gjysmë. Ka ndodhur edhe me rastin e Klodion Rashës. Ka edhe rastet e tjera të qytetarëve që kanë vdekur në qelite, në komisariatet e policisë. Kështu që, jo vetëm që nuk është rasti, jo vetëm që është një nxitim i institucioneve shtetërore për dhënë një përgjigje shterruese, kur nuk mundet të jepet një përgjigje shterruese, por është një rast i përsëritur. Është një rast i përsëritur, edhe ka arsye kushdo për të besuar që policia ka dalë tërësisht jashtë kontrollit. Arsyet sepse ka dalë policia jashtë kontrollit janë të shumta dhe nuk mund të mbulohen, po themi, në kuadrin e kësaj bisede. Por kjo është e vërteta. Zoti Peka, ajo çfarë shihet në fakt me shqetësim është fakti se duket se ka një rritje të
mungesës besueshmërisë tek organet e policisë. A e bën kjo realisht që edhe ato efektiv të cilët padyshim mund të ketë gjitha problemet që ju sapo i përmendet, por apo rrezikohet realisht që edhe ato segment policisë shtetit të cilët nuk janë ato përlyer, janë profesionistë të dalin në syt e publikut, pra një farë forme të bën pjesë nga kjo lloj edhe sjellje e politikës apo e akuzave dhe debateve të politikës. Nuk ka segment policisë shtetit. Segmenti policisë shtetit nuk kupton një strukturë apo një hierarki apo një strukturë lokale që tjetë e pastër, që tjetë profesionale, që tjetë e pacenuar, po themi, në aspektin e reputacionit. Sigurisht që individ në policinë shtetit ka pafund. Pjesa dërmuese e individit. 99% e policëve thjesht, e efektivit policisë shtetit, janë të pastër. Por, e gjithë ndotja që i bëhet policisë shtetit, i bëhet për shkak të leadershipit, jo vetëm në nivel qendror, por edhe në nivel vendor, dhe kryesisht i bëhet për shkak të ndotjes që i bën pjesa politike e policisë shtetit që mbulohet nga Ministria e Brendshme. Shifni reagimet e sotshme. Shifni reagimet në rastin e Klodian Rashës. Sot ka tentativa për të mbuluar të vërtetën se çfarë ka ndodhur. Në rastin e Klodian Rashës ka patur tentativa të qarta për të mbuluar se çfarë ka ndodhur. Dhe këtu ka dy elemente. E para, çfarë ka ndodhur, kush është po themi roli i policisë? Dhe e dyta, që është më e rëndë se sa kjo, është përpjekja e instrumentave shtetërore për ta mbuluar si ngjarje dhe për të ndryshuar narrativin e saj. Kjo është kriminale, edhe ligjërisht kjo është kriminale, edhe politikisht kjo është kriminale edhe në opinionin publik. Që do thotë, ka një vullnet politik, jo vetëm për të mos marrë masa ndaj ngjarjeve që ndodhin, abuzimin me detyrat e veta të policisë shtetit. Edhe ashtu nuk është hera e parë. Dhe po të shikosh në këto 9 vite, ka një dukuri që ka ecur paralelisht me implikimin e policisë me bandat kriminale dhe me trafikimin e drogës, është rritja e brutalitetit të policisë ndaj qytetarëve të thjeshtë. E kemi parë me protestet të opozites, e kemi parë me arrestimit që bëshin në 2014, në 2015 për energjin elektrike, 37.000 qytetarë të arrestuar për energji elektrike. 37.000 shqiptarë të shënuar, sot i ke të shënuar në kartel me precedent penal. Për çfarë? Për një kapriqët e Edi Ramës. Kështu që reputacioni i policisë shtetit nuk është as opinioni publik, as media, dhe as opozita që e prishë. Roli opozitës është tjetë kritik, është gjëja më natyrshme. Por, sa do kritik tjetë opozita, kur një struktur, kur një institucion, kur një drejtues është i pastër, nuk ka kritik të opozitës që e ndotë. Nxjerr keq opozitën. Në rastin konkret, ka një terren, terreni është krijuar nga policia e shtetit, terreni është krijuar nga struktura që drejtojnë policinë e shtetit. Edhe duhet bëjmë një dallim qartë. E thash edhe një herë, strukturat tërësore e policisë shtetit, trupa policore, me leadershipin e saj. Ka një leadership që jo vetëm që është inkriminuar, po ka një leadership që është strukturë e Partisë Socialiste. Merë shiko antarësimet, po themi, prurit e rejën policinë e shtetit nga 2013 dhe deri më sot. Ke dy tipologji. Persona që janë të lidhur, thas breziri që janë futur, persona që janë të lidhur ose direkt ose të lidhur me Freshin, organizatën politike të Rinisë Socialiste, dhe persona që kanë një historik të gjatë të përdorimit personal të drogës. Po që kthesh në historik pak muaj më përpara, Ministria Policia e Shtetit filloi mori një iniciativë për të bërë testin e drogës për trupën policore. E la në mes. Pse e la në mes? Sepse rezultonte që pjesa më e madhe trupës policore ishte përdorues droge. Kështu që këto fakte janë reale, nuk ka opozita, sado që të, edhe sikur opozitat i dalin në mbrojtje, janë të pambrojtshme. Dhe nuk mund të kërkohet faj, as ke opozita, as ke opinioni publik, dhe as ke media. Zoti Peka, sot për shembull drejtuesi i policisë shtetit, drejtuesi i lartë, pra drejtori i përgjithshëm, është një person i cili në fakt ka mbajtur pozicione të rëndësishme në të gjitha qeveritë, edhe përfshirë qeverinë e Partisë Demokratike, në pozita drejtuese dhe pozita të larta drejtuese. Po,
Unë atë e njoh personalisht, kam punuar me të, kam punuar për vite me të. Është një nga paraqes kohë sa njoh. Është një nga zyrtarët më profesionistë që ka pas policia e shtetit. Është një nga zyrtarët më integritet që ka pas policia e shtetit. Ka qenë poste drejtuese, ka qenë edhe zëvendës drejtori i përgjithshëm i policisë shtetit, shtetit perëndin. Por ka një gjë. Këto që po them, po i them përpara 10 vjetësh. Këto që po i them përpara 10 vjetësh. Nuk kam fakte për të vërtetuar që rrumbullaku ka ndryshuar nga ajo çfarë një fund. Por ama, di një gjë, që kur zhgryesh me derat, do ndotësh. Ajo është çfarë un kam frikë nga rrumbullaku. Nuk kam frikë nga ajo çfarë un e kam njoftur, e kam njohur në të shkruar rrumbullakun. Un kam frikë nga, po themi, kam frikë. Kam dyshimet e mia nga ajo se çfarë ai do lejoj veten të ose po themi ta kompromentoj veten duke bashkëpunuar me. Zoti Peka, çështja e sigurisë do doja të pyesja më shumë edhe si ekspert. Çështja e sigurisë në fakt është diskutuar në vazhdimsi për sa i përket ndërhyrjes së politikës. Ju drejtoni një departament të rëndësishëm të sigurisë. Ajo çfarë sot ju po denonconi, a është në fakt një produkt i sjelljes 30 vjeçare të politikës? Pra, një farë formë, çdo qeveri e re e ka trajtuar policinë si një instrument të kapur, si një instrument të kontroluar, dhe kjo mendësi vazhdon edhe ditët e sotme dhe ka rrezik që edhe trashëgohet edhe në vitet e ardhshme. A është ky problem i real? Kur ka ardhur Partia Demokratike në pushtet në vitin 2005, i është dashur një vit e gjysmë që të bëjë reformë në Ministrinë në Policinë e Shtetit, duke miratuar ligjin e ri dhe aktet e tjera në ligjore. Mund ta them me përgjithësi të plot, mund të pyesni strukturën policore sot, mund të pyesni strukturën policore në që ka qenë atko. Edhe pas reformës të kryer nga Partia Demokratike, leadershipi i policisë shtetit në nivel qendror ka qenë i njëjti leadership i trashëguar nga Partia Socialiste. Në qoftë se ka pas diçka që nuk e ka bërë Partia Demokratike në vitet 2005-2013, ka qenë pjesa e leadershipit të policisë shtetit. Pjesa më e madhe kanë qenë, me themi hapur, pjesa më e madhe, pjesa dërmuese e tyre kanë qenë të majt, kanë qenë publikisht të majt, kanë qenë persona që kanë pas funksionin në periudhën e qeverisës socialiste, kanë qenë persona që i kanë mbajt atë opozicionin, jo vetëm kaq, por kanë mbajt edhe nivelin e gradave që ka shkuar paralelisht me këtë. Kështu që Partinë Demokratike mund të akuzosh për çfarë të duash, për çfarë të duash. Por që ka goditur leadershipin e policisë shtetit për arsye politike ose për ta goditur politikisht, absolutisht jo, sepse janë fakte, janë njerëz që dihen. Në rastin konkret, zoti Rrumbullaku ka qenë funksionet drejtuese më përpara, në qeverisën e Partisë Demokratike është promovuar edhe më lart në pozicione drejtuese dhe sot është drejtori përgjithshëm i shtetit. Ke funksionar të tjerë sa dush, që janë aty që kanë qenë edhe në kohën e Partisë Demokratike. Kështu që policia e shtetit sigurisht që është objekt po themi kritikash, edhe është në frontin e sulmeve politike për shumë arsye. E para njëri sepse është institucioni kryesor që është përgjegjës për rendin e sigurisë publike dhe do s'do a priori çdo ngjarje që ndodh sigurisht që do të faturohet. Në mos do t'i faturohet, do i kërkohet një llogari, do i kërkohet përgjegjësi. Në demokraci llogaridhënia ose kërkesa e llogarisë është gjë më normale. Edhe kur ja fut kot. Kjo është demokraci, kjo është pjesa e llogaridhënies. Është akuzuar policia në kohën e Partisë Socialiste. Për çfarë është akuzuar? 8 vjet në opozitë, nuk është akuzuar ndonjëherë policia e shtetit për trafik droge dhe për implikim droge. Nuk është akuzuar ndonjëherë ministër ose zëvendës ministër ose drejtuesi i lartë i policisë shtetit. Akuza ka pas në vazhdimsi, nuk ka pas fakte ose nëse mund të themi prova të cilat kanë ekzistuar. Për implikim direkt në trafik droge? Zyrtarëve të policisë po. Për zyrtar policisë ku jetu zyrtar? Në nivele drejtuese. Drejtues çarku, 1, 2. Akuza politike, po flasim për akuza politike. 1, 2, edhe 3. Edhe mund të ketë pas, nuk e preshtoj mundësinë. Edhe mund të ketë pas, e them. Edhe mund të ketë pas. Mund të ketë pas në shef krimesh, mund të ketë pas në shef komisariate, mund të ketë pas edhe në drejtues çarku. Por, të kesh 3 ministra të brendshëm. Njëri në burg për lidhje me trafikun e drogës, pavarësisht arsyetimit ligjor që është. Tjetri
vllai dikujt që ishte person nën kërkim, do ky ministri i brendshëm nuk e arrestonte. Tjetri, ministri i brendshëm që ka një shoqat tani është me vela dhe antar të shoqatës së tij, drejtues të shoqatës së tij, bën trafikun me anije me vela. Këtë nivel ke pasur. Ka dalë në 2016-ën, dokument publik. Shërbimi informativ shtetëror i ka dërguar ministrit brendshëm informacion për 136 drejtues të lartë e gjithë hierarkia policisë shtetit. Për implikim në trafikun e drogës. Ka qenë edhe më rëndë se sa kjo. Ka qenë shpëndarë në mënyrë kapilare. Jo vetëm nga detyrat e përgjithshme, po edhe në nivel çarqish. Drejtori çarkut, zëvendës drejtori për krimin, zëvendës drejtori për rendin, shefi komisariatit dhe kështu me radhë. Jo vetëm kaq, po në atë kohë SHKB-ja ishte me emër tjetër, agjencia. Në atë kohë SHKB-ja jo vetëm shërbimi kontrollit brendshëm. Jo vetëm që nuk i kontrollonte, edhe nuk i ndiqte, po ishte në garë me të se kush do kishte magazina droge. Ky ka qenë niveli i implikimit të strukturave të rendit. Zoti Peka, ju tha që ka një seri problematika sot policia e shtetit dhe do duhet një bisedë më e gjerë. Por nëse mund t'i japim ta quajmë recetë, pra nëse mund t'i japim disa pika shumë shkurtra se si realisht i kthehet digniteti dhe i kthehet besueshmëria policisë së shtetit. Ju mendoni që pika kryesore është shkëputja e ndërhyrjes politike? Kjo është një nga arsyet kryesore. E para është largimi i durve të politikës nga policia e shtetit. Ashtu si që kërkohet në ligji. Ministri i brendshëm është mbikëqyrës i aktivitetit. Sigurisht është përgjegjës, sepse është përfaqësues i qeverisë dhe është para parlamentit, para qeverisë, para shqiptarëve politikisht, ai përgjigjet. Por me ligj nuk i takon ministrit të brendshëm të fusë fund në punët e policisë së shtetit. Ministri i brendshëm mbikëqyr, kontrollon, kërkon llogari, jep orientimet, përcakton politikat. Krijon kushtet buxhetore njëri tjetër në bashkëpunim me qeverinë, por kaq është roli. Nuk mund të futet ministri i brendshëm në çështje konkrete. Aq më tepër të futet ministri në emërimin, siç ndodh. Pra, elementi i parë është largimi i shkputja nga politika. Elementi i dytë është shkputja e lidhjes midis politikës dhe organizatave kriminale, krimit të organizuar. Ne kemi sot krimi organizuar është sot më i fuqishëm se sa kur më parë. Për shkak kësaj lidhje. Por është i fuqishëm për shkak të lidhjes me politikën. Dhe në moment që nuk ka ndodhur lidhje midis krimit të organizuar policisë për të mbritur tek politika. Është lidhja e shkurtër që ka ndodhur midis krimit të organizuar politikës që e kanë vënë nën tutel policinë e shtetit. Dhe elementi i tretë sigurisht, që është gjëja bazë. Është rritja e rrogave të sidomos policisë të trajtimi policisë, mi farë jo vetëm rroga, po trajtimin e tërësi përmirësimi i kushteve të punojësve të policisë shtetit në të çdo niveli, po sigurisht të sparit të nivelit bazë. Zoti Peka, kam një pyetje të fundit. Në vazhdimësi thuaj se të gjithë kur lexon raporte, jo vetëm për Shqipërinë, për rajonin dhe ndoshta edhe më gjerë, në fakt e përqendrohen më shumë vëmendjen tek mënyra se si po strukturohet krimi i organizuar. Pra, duket se policia është në disnivel, që së mund të quajmë tillë, me burimet dhe me parat që ka krimi i organizuar dhe prandaj shpeshherë krimi i organizuar është një hap para. A vjen kjo realisht në gjykimin tuaj për shkak lidhjes që krimi ka me politikën apo vjen për shkak se policia nuk ka instrumenta dhe kapacitete për të ndjekur ose për të përgjigjur me gjitha metodat e hetimit kësaj situate? Po janë të lidhur me njëri tjetrën, sepse po të shikosh, ne mund të shajmë policinë e shtetit sa të duash, por policia e shtetit është futur në darë midis krimit organizuar dhe politikës. Dhe kjo futje në darë ka bërë të mundur edhe infiltrimin e elementëve që bashkëpunojnë me krimin organizuar brenda radhës së policisë së shtetit. Por nuk mundet të ndodhë, më beso. Nuk mund të kemi raste sporadike siç e përmendët edhe në kohën e Partisë Demokratike. Mund të kemi raste sporadike një dy tek tuk, edhe po themi edhe në nivele drejtuese, por bashkëpunim kapilar midis strukturave të policisë së shtetit dhe organizatat e grupeve të krimit organizuar nuk mund të ketë, po nuk pati mbikëqyrje ose mbulim nga politika. Dhe është bashkëpunimi krimi organizuar me politikë, ajo është çfarë ka futur në darë policinë e shtetit. Dhe hapi i parë që duhet bëhet është, sigurisht që kjo qeveri nuk e bën dot, sepse me këtë situatë është shkaktare e problemit. Hapi i parë është largimi shkputja e policisë së shtetit nga kjo darë nëpërmjet shkputjes së lidhjes së politikës
me organizatorët. Është vetëm vullnet apo është edhe proces ligjor? Është absolutisht çështë. Kur është vullnet janë të gjitha. Shiko, ka ndodhur edhe më përpara. Nëse i kthejmë në kohë. Në vitin 2005-2007 janë arrestuar me mira element të organizatave kriminale, janë shmontuar me 10 organizata kriminale, personat në kërkim janë mbledhur nëpër Shqipëri dhe në gjithë vendet e Evropës dhe në kontinente tjera dhe janë arrestuar dhe e dimë kë ka ndodhur me të njëjtën strukturë policore. Absolutisht, ata policë që nuk i arreston, ajo polici që nuk i arrestonte para 2005-s, i arrestoi pas 2005-s mrapa. Pse? Sepse ndryshoi vullneti politik. Policia ka vullnet politik. Po pati vullnet politik, policia përmirësohet. Po s'pati vullnet politik, nuk mundën ta bëjnë. Zoti Peka, faleminderit. Faleminderit juve.